Për të vizatimi është një dialog intim me veten, por është edhe një dëshmi që në Shqipëri për arsye historike dhe kulturore ka munguar. Prandaj në këtë 90 vjetor të lindjes piktori autodidakt Lektasi çel ekspozitën vizatime të një jete në galerinë e Fakultetit të Arteve Pamore. Dëshira e artistit është që 100 vizatimet që ai ekspozon të jenë një dëshmi që përbën lindjen e qytetërimit ton, që ka qenë i ngurtësuar në kohë ndërsa rryma historike e ka thërmuar. Piktori Lektasi rrëfen se si ka lindur dëshira e tij për të vizatuar, por edhe se sa e vështirë ka qenë që të integrohej gjatë regjimit komunist në tregun e artit pamor. Ka pas një periudhë studimi pak a shumë. Pa e titur vetë, unë kërkonja të arrinje profesionalismin e piktorve që janë me shkollë. Pastaj erdhi momenti që unë shikonja albume, pikture moderne. Këtu janë perfeksuar këto ndryshime që kam pësuar unë. Artisti sot e ndan kohën mes pikturës, shkrimeve në kompjuter, librave dhe artikujve, e megjithatë ai na rrëfen edhe sekretin e jetëgjatësisë së tij. Të jetuarit në Lëvizje, do të thënë ajo mënyra e matur e të mos lodhem shumë ose të mos ha shumë, të mos pi shumë, duan jo. Artisti Lektasi karrierën e tij e nisi si violinçelist. Për 15 vite internim në Grabian të Lushnjës gjatë regjimit komunist, do të bënin që ai të ndërpriste marrëdhëniet me këtë instrument. Megjithatë, për këtë eksperiencë të së shkuarës sa i sot mendon se edhe eksperienca e dhimbshme është produktive shumë. Dëshira e Lektasit të shqibreza të rinj të përvetësojnë element të rinj në art, piktur, letërsi dhe muzikë. Letërsi, poezi, piktur, muzikë. Ajo e zhvillon. Nuk them se është domosdoshme, po shumë dhimbshme që të ndjekin koncertet, të ndjekin edhe muzikën e letë, muzikën popullore të vendeve të ndryshme. Ekspozita do të vazhdojë që të jetë hapur deri në datë 28 prill.